Atëherë, u bën 7 ditë që i kam kërkuar organit të prokurorisë të nisë urgjentisht hetimet mbi keqpërdorimin e të dhënave personale të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë dhe të bazës së të dhënave shtetërore nga Partia Socialiste. Pyetjet që ngrinte politikanja gjermane dje, lajm që u kufizua maksimalisht si rezultati censurës, drejtuar kryeministrit ton në detyrë për keqpërdorimin kriminal të dhënave personale, janë pyetje që kërkojnë përgjigje nga institucionet shtetërore lizbatuese. Këto pyetje kryeministrit në detyrë duhet t'ia bëj spaku sot, masës të gjashtë dhe abi patjetër, i cili në këtë rast duhet të kishte vepruar urgjentisht. Më duhet i përsëris pyetjet e politikanes gjermane për t'i ardhur në ndihmë spakut dhe organeve të tjera lizbatuese për shi këtu dhe avokatin e poplit që duhet urgjentisht të nisë verifikimet. Pyetja e parë, cila është procedura konkrete e plotësimit të listës nga Partia Socialiste që ju drejtoni zoti Rama? Nga janë marrë të dhënat e çdo personi konkretisht dhe mbi çfarë bazë ligjore është bërë ruajtja në servera e një liste të tillë? Pyetja e dytë, cila është baza ligjore e ruajtjes së tyre në serverat e njerëzve të lidhur me Partinë Socialiste pa dijenin e individit përkatës? Pyetja e tretë, cilët janë personat që kanë urdhëruar përpilimin e kësaj liste dhe ata që kanë administruar të dhënat për ruajtjen dhe aktualizimin e tyre? Pyetja e katërt, nëse të dhënat janë marrë nga kontaktet der më der, pra janë dorëzuar vetë, ku ekziston materiali shkrimor i qytetarëve, të cilët lejojnë dhe pranojnë me firmë marrjen dhe përdorimin e të dhënave personale nga persona të tretë? Sipas ligjeve europiane, ligjërisht duhet të jetë i dokumentuar pranimi i përdorimit të dhënave personale nga persona të tjera. Pyetja 5. Po nëse qytetarët nuk kanë dorëzuar të dhënat personale që gjenden në këto lista vetë, siç pohojnë deri tani shumica dërmuese e njerëzve që njoh personalisht, nga janë marrë këto të dhëna?